ka ndryshuar trendi i emigracionit dhe për këtë po themi, dhe për të mbajtur këta loj njerëzish në vënd, kërkohet që pasi e ke ngritur e ekonomin, që ne besojmë e kemi ngritur në këm, financat i kemi të konsoliduara, rogat për po risim, pra, po të shikosh pagën mesatare, nuk po marë pagën minimale, që ishte 200 u bë 300, po marë pagën mesatare, paga mesatare Pës gjitha studimeve, në 2013-ën ishte 58.000, pa 580.000. Sot është 72.000. Mjafton për t'im bajlur qitë? Jo. Ne synojmë t'a aqojmë 850.000. Paga mesatare është 72.000? po, paga mesatare si në Shqipëri. Si pas kujtë i statit? Paga po, mesatare 72 është 72.000? është shumë e thjeshtë për ta logaritur pagën mesatare. Pa, në rinjëtëria të mjekve dhe mësusë vendoshtë? që po ka ndodhur. Po dhe administratës mjekët, mësuesit, policët gjithë kanë rritje. Për shembull mjekët dhe infermierët kanë rritje 68% të pagës në mm -hmm. 2013. Mjekët 23, mësuesit 23% dhe të gjithë sektorët e tjerë, policët po ashtu 60 tjerë. Okay. Por, pra, paga minimale sot është 72.000, 720.000 të vjetra, mesatarja. Minimalja. Me, po minimalja ishte është sot 300. Ta.